Ksamili dhe ishujt i janë bërë pjesë e një liste të revistës prestigjioze Forbes për plazhet më të bukura të Evropës. Në një renditje të 15 plazheve më tërheqës të kontinentit, ku bie në sy emra mjaft të njohur të turizmit, bën pjesë edhe vendi ynë me plazhin e vogël të Rivierës së Jugut, katër ishujt e Ksamilit të Shqipërisë, me disa nga plazhet më të bukura dhe më sekrete në vend, admirohen për bimësinë e tyre të arlisur dhe të gjelbër gjatë gjithë vitit dhe mund të arrijen vetëm me varga të vogla, thuhet në shkrimin e Forbes. Revista e njohur citon se ky vend gjendet vetëm 20 minuta me makinë nga qendra e Sarandës. Ksamili është një fshat në Rivierën e Shqipërisë së Jugut, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit, por një nga kryeqytetet europiane të rinve. Ishujt janë ndër destinacionet më të njohura në rajon dhe zona është e njohur për rritjen e ullimve, limonëve dhe mandarinave, shkruan Forbes, që përmend edhe midhjet që kultivohen në lagunën e Butrintit pranë Ksamilit. Ksamili renditet mes plazheve të njohur të Italisë, Spanjës, Greqisë, Maltës e të tjerë.